ka një ndërhyrje të forcave të policisë për të shpërndar protestuesit, ka patur pak tensionim pak minuta më parë, nuk e di nëse mund të dëgjojmë, duket se ka një debat mes kreut të PD-s Shpëtimi Drizi dhe forcave të policisë, të cilët kërkojnë të largojnë përfaqësuesit e kësaj partie dhe shoqatës Çamëria, të cilët kishin paralajmëruar sot një protest për para selisë të ministrisë së jashtme, ku pritet që të zhvilloj dhe takimin e parë ministri jashtëm i Greqisë Nikos Dendjas. Një të bimi tjë nuk është lejuar nga forcat e policisë, si që bëri të ditur dhe pak më herët të zoti Idrizi, janë të pamit e drejt për drejta. E policisë që po shtynë protestuesit, me sa duket ata po shoqërojnë disa prej tyre. Është shoqëruar pra një nga protestuesit, pam forcat e policisë që e kanë shoqëruar drejt makinave të policisë. Pak si që njëftojnë gazetarët tanë në të gjithë Tiranën, ka pasur masa shtesë të policisë së shtetit për vizitën e ministrit të jashtëm grek Dendjas në Tiranë. A i njësë vizitën me takim me ministrin në detyrë të punët jashtë me zotin Gent Cakaj, më pas do takohet me kryeministrin Edi Rama për vjuar me takimin me presidentin e Republikës Ilir Meta, më pas me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Vizita e Dendjas në Shqipëri zhvillohet në një kohë kur pati një debat të madh sa i përket të çështjes detit. Greqia deklaroi se do të zgjerohet 12.000 lek që ka prek edhe ujërat territoriale të Shqipërisë. Nuk e di nëse mund të lidhem me gazetarin ton që ndodhet aty për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh. Merin, nuk e di nëse më dëgjon, Merin më dëgjon? Po, përshëndetje. Po, nuk e di nëse mund të afrohesh të dëgjojmë pak zotin Idrizi. Hadi djali, djali, hadi këtej, hadi këtej. Të mundohem të më ndje kaos dhe... Hadi këtej. Për tragedinë mbi shqiptarët e Çamërisë, mbi okupimin e Çamërisë, mbi të drejtat e tyre dhe për shumë çështje të tjera të cilat ne jemi të detyruar. Kur do japin ata statusin e minoritetit etnik shqiptar? Për shqiptarët e Çamërisë që jetojnë pikërisht në Çamëri dhe që pushtetarët tanë shkojnë në shohin, sa herë që shkojnë me pushime. Kur do japin këtë status për Ravanicasin, e kam pas në vitin 1927 shqiptarët e Çamërisë Ravanicasit statusin e minoritetit etnik. Dhe pse jam i detyruar, ti kujtojmë me forcë, e unë nukut që e kemi bënë këtu, edhe Edi Ramës që e filloi këtë punë duke bërë një rezolut për shqiptarët e Çamërisë, do t'ilte një herë në 6 muaj, që të raportonte në parlament dhe që betohej më shumë se sa ne ke koçi i basketbollit për çështjen Çame dhe na u kthye nga kalorësi i Çamërisë
na u kthye ka një trollësi i Greqisë. Sigurisht që ne nuk ka forcë që të na mbajnë dhe jemi në të gjithë drejtën tonë që të protestojnë. Sepse qeveria shqiptare ka fshehur agjendën shqiptare krahasim me Greqinë. Sot ka avancuar vetëm agjenda greke. Varrezat e ushtarëve grek që erdhën si pushtues dhe nuk e kujtuan një herë për varrezat e shqiptarëve të Çamrisë që dergjen nëpër shtëpijat e tyre. Bën ligjin për toponimet. Do ta vazhdojmë deri në fund. Bëm ligjin për toponimet. Po padyshim që na u refuzua leja për shkak të Covidit. Po kur Edi Rama bën asamblen e Partisë Socialiste dhe mbledhje pa fund të partive politike, sigurisht që Covidi nuk është problem. Ne që të vendoseshim këtu me pankarta 2 metra larg nga njëri tjetrit, për ne ishte problem. Por po i drejtojmë gjithë shqiptarëve, nuk e zgjodhëm ne kohën e Covidit për të bërë protest. E zgjodhi pikërisht ministri i jashtëm i Greqisë, që edhe në kohë Covidi nuk resht së bërë presion dhe Greqia të përdori duart e forta dhe na thonë që kanë ardhur për 12 milje këtu. Ju lutem, mendojnë edhe kujtoni, nuk ka më Shqipëria për të lëshuar tokë apo detë. Bollë padrejtësitë historike na kanë darë që në vitin 1913. Në qofse i kërkojnë, në falë kam dhe i gjë për thënë, në qofse i kërkojnë 12 miljet i kanë në Prevez dhe në Artë. Më vjen keq edhe për të gjithë punojësit e policisë. Nuk kemi ardhur aty për ta. Absolutisht, ata janë vëllezërit tanë, janë shqiptarë, por sigurisht nuk mund të përdoren për të na shtyrë ne dhe për t'i dhënë udhë ministrit jashtëm Greqisë. Ne jemi shqiptarë dhe tragjedia e shqiptarëve të Çamrisë është i tragjedi që dhëmë, jo vetëm për shkak për masave me mira veta të vrarë, të prerë, të zhdukur, por dhëmë edhe për një fakt, sepse Shqipëria që kemi ne sot është pikërisht për shkak sakrifikimit të Kosovës dhe të Çamrisë. Dhe nuk besoj që ka burr shqiptar që mund na shohë ne në këtë pozicion me pleq 80 vjeçarë që nuk mundën dot të shkojnë shohin shtëpijat e tyre dhe ne t'jemi të vazhdojmë t'jemi muhaxhirë në Shqipëri. Absolutisht që do vazhdojmë të protestojmë dhe i bëj thirrje të gjithë shqiptarëve. Nuk mund të lejojmë më që idiotët e dobishëm të Athinës në Shqipëri. E unë nuk e qërrin në përzyrat e shtetit shqiptar të vazhdojnë me devizën e Greqisë dhe Serbisë. Qashe tyre është tyre, qashe Shqipërisë është e diskutueshme. Bollë më dhe s'mund të jetë më shumë. Zoti Rama ka kërkuar që të ketë një faktor të tretë ndërkombëtar për të diskutuar çështjen e 12 miljeve. Më fal, e keni pa zotin Rama që siç është rokambolesk, është kudo, është edhe në politikën e jashtëm shqiptare. Fillimisht kur kryeministri i Greqisë deklaroi që do sjellë një